Themi sot e ditë do të vjojmë të diskutojmë për politikën, është bashkuar me ne ishtë deputeti Azgan Hakle. Azgan, shumë falemderit që jenë studio. Falemderit për ftesën. Mirë, unë për njësë bisedën nga protesta, ju keni bërë edhe një shkrim për këtë çështje. Çfarë të bëri përshtypje nga të bimi i djeshëm? Po, shkrimi imi ishte protesta, funeral, e idhujve të rëmë. Pse titullova kështu? E ndoj që me vëmendje protestën, ishte një protestë për cilën është përnuar rreth 30 ditë, dhe më thënë pas marjes së vullës, dhurimit të vullës nga Edi Rama dhe Belinda Palluku, duke detyruar gjykatën e apelit, që të japë vullën Sali Berishës, dhe kjo protestë u thirë për të rrëzuar Edi Ramën. Një natë para protestës, Zoti Berisha... U thirë për qeveri teknike. Bërë thirje të shemim, nesër do të shemim regjimin e Edi Ramës. Pati përplasje për ditën e protestës. Njerë ishte data 10, pasaj data 12, pasaj data 13. Pse u caktu data 11? Qiko është u caktu data 11, sepse Edi Rama ndodhej në samitin e NATO-s. Dhe në 12, pra, në tje ishte... Po pra, gjatë këtyre ditëve të samitit NATO-s, pa? Ishte me order dhe me regji të Edi Ramës. Në fund të protestës, që nuk urdhëzuar zot, dot Edi Rama, shkuën tek Bashkia Tiranës. Pra, ka protestë kombëtare për rrëzimin e Edi Ramës, për qeveri teknike, shkuën tek Erjon Veliaj, për të zuar Erjon Velin dhe nuk zuan as Erjonin. Kjo protestë nuk kishte qëllim as të rrëzojë Edi Ramën, as qeveri teknike, po thirrja për qeveri teknike për rrëzim të Edi Ramës ishte për të mobilizuar njerëzit poshtë. Megjithse e morën vullën, megjithse pati një mobilizim thash e theksoi edhe herë rreth një muaj, gjykatë si popull hodhi poshtë vendimin e gjykatës së apelit. Asnjëri më shumë se sa ata njerëz që kanë patur qind stadiumin e 11 dhjetorit, ku përfundimisht u projektua dhe përvetësimi i paligjshëm i titullit zyrtar me falsifikim dokumentash, vulash dhe me shpërdim të tyre i Partisë Demokratike Zyrtare. Zoti Berisha edhe sot kur ne po flasim nuk është kryetari i Partisë Demokratike, zoti Gjoj Malcia, në gjykatën e Tiranës rezulton se komisioni i rithemelimit është zyrtarisht i njohur nga Zhukri. Pra nuk është sekretar i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha. Futën në Google, futët e faqja e Partisë Demokratike Shqipëris.pikal, dhe zoti Flamur Noka, ishë përfajsus i Partisë Komunistë, se dini që ka hedhë firmë për Marko Dajten, dhe përsajt të qërët më radhë, janë 29 veta të legjitimuar. Daj dhe zoti Berisha pati një fjalë të gjatë, një fjalim patetik, nacionalist, dhe me thirje, kushtrim, her pasere, bëndë thirje, hajdeni, jap fraksionin, hajdeni Demokratët të Shqipërisë, partitë politike, sepse e bojkotuan partitë politike, sepse ne kemi themeluar harkun e opozitarë, ku rrëth 24 parti, disa parlamentarë jo parlamentarë, kanë themeluar harkun. Shumica jo parlamentarë. Shumica jo parlamentarë, për disa parlamentarë. Këj njëri ju i primareve, ta një sfundi, hodhi Belerin, rrug, dhe caktoj gjikurin, me zotin Dule, një vlaj në kushërin e oligarkë, Edi Ramës, pra u caktue nga opozita, një oligarkë qëtë, një figur qëtër, pas ju e përdojnë Belerë, e hodhin rrugë, është një përfaqësues qëtër tipik i vorjo e perizmit, dhe miku i ngushtë i Nikolas Gejsh. Ky është sinceriteti i zotit Berisha, pra në Kosovë patriot, në Himar internacionalist, e luen për interesat greke. Zoti Berisha dhe Zoti Meta ishën të parë që përshëndetën Mickovskit, njëtën gjë po bënë Mickovski në Maqedoninë e Veriut, po sulmon drejqin, këshillin e prokurorisë dhe gjyqësorin, ashtu që po bënë dhe Zoti Rama dhe Zoti Berisha që po sulmojnë drejqin në Shqipëri. Pra, dhe ditët e samitet të NATO-s, kur NATO i kushton vëmendje, përveç se ishte thirrur për Ukrajinën, i kushton vëmendje dhe Ballkanit, u bën një miting në sheshin Skënderbej. Dhe synimi i mitingut ishte të sulmojmë drejtësinë dhe konkretisht SPAK-un. Kryefjalë dhe kallëzues i fjalimit të Zotit Meta ishte SPAK-u. Boshti i fjalimit të Zotit Berisha prapë ishte SPAK-u. Pse ishte SPAK-u? Sepse ata kanë problemet të thella të dy me SPAK-un. E kemi drejtuar dhe herë tjetër, tu ka arë dhe koordinatori i antikorupcionit, që s'pati asë të takim me qeverinë, dhe tani pas shpallës në nëngratave dhe do të kjetë dhe faze e dytë, konfiskimi i pasurive. SPAK-u ka bërë ditur që tani do hetohen dhe pasurit
zotit Berisha. Dhe problemi është shumë i thellë dhe shumë i madh. Pra, Berisha e përdori këtë mas njerëzish për t'ia dhënë Metës, që Meta në emër tyre njerëzve të sulmonte Spakun. Berisha i përdori këtë mas njerëzish për të thënë përfaqësuesi i opozitarizmit jamon dhe publikisht ja kërkoi Bashkinë e Tiranës zotit Rama. Pra, mas ujdive të para, si kemi trajtuar sipër, i kthehemi ujdive njëra pas tjetrës, që ka bërë zoti Berisha, që me gatitjen e reformës zgjedhore, që me amnistinë penale, që me faljen e mandatit pra të zotit Berisha, pastaj kemi komisionin antikorrupsionit, komisionin e reformës në drejtësi, komisionin Xhafa, të gjithë janë marrëveshje okulte të zotit Berisha me zotin Rama. Dërko, a zga ndalemi pak të me ta caktue, me ta caktue qeveria dhe ditën kur kemi e bërë protestën dhe me të bërë regjinë. Okay, zotrin, ato shashka që ju hodhën para kryeministrisë ishin thjesht për të mbuluar qëllimin e vërtet të protestës. Okay. Po ta theksoj edhe një herë. Nuk është kryetar i protestës së Shqipërisë Sali Berisha. Është komisioni i rithemelimit. Berisha për rithemelimin. Në çoh, jo Berisha, Berisha nuk është aty. Zotri, çim ka me detaj? Un kap, o zotri. Un kap me detaj, jo, po un kap me sepse un jo. Po mirë, ja është rithemelimi. Çfarë ndryshon? Është bash. Rithemelimi është gjatë tjetër, zotri. Partia, ai thotë jam Partia Demokratike e Shqipërisë, jam kryetari, nuk është kryetari. Është ushtrim i paligjshëm i detyrës. Nuk është kryetar. Futën në Google zotri dhe shkon në gjykat. A e pat fjalimin e zotit Berisha, që të çatia 100 ditë ka fol vetëm për zonën në Balluku. Asnjë fjalë nuk ishte tani për 3 datë të Ballukut, po vetëm për 5 datë e Erëngëlis. Shumë mirë për 5 datë. Po pse ndodh kjo? Po sepse thash pra, nuk ishte vetëm mendjem kur thash zoti Rama dhe zoti Balluku për shkak të lidhje nepotike të gjyqtarëve të apelit me qeverinë, i detyruan qytetarët apelit të japin vulën Sali Berisha në shkelje të ligjit, duke rrëzuar hierarkinë gjyqësore. Po si kallëzonin në Spak ju? Po do të kallëzonin në Spak. Okej. Okay. Po patjetër do të kallëzonin. Pse si kujtohet ti zoti? Po në studin tënd. Në studin tënd, ne po presim zbarrin vendimet. Është zbarrur vendimi? Jo. Ndonjëse kanë kaluar 30 ditë e në detyrim ligjit duhet ta kishin zbarrur vendimin e arsyetuar, nuk e kanë zbarrur. Nuk kanë bërë gjykim të plot, pra për të dhënë një vendim të plot. Ka nërzuar ankimimin Ali Beajt. Gjykata lartë të thotë të bënë gjykim të plot të çështjes. Ata nuk i kanë bërë gjykim të plot, thjesht kanë nërzuar me procedurë, pra kanë dhënë një vendim të pjesëshëm, ose me procedurë, kanë nërzuar vendimin Ali Beajt, duke shënuar kështu një precedent rrezikshëm. Mund të ngrihet nesër 70 vjet, 80 vjet, 100 vjet, thonë jemi shumica ne. Ky është problemi. Mëse, ashtu që shumica janë tash, mos i hyjmë prap këtij debat. Si janë shumica? Shumica. Pa i pam çështje, ai ishin shumica. Sa vjet ai ishin çështje? Po jo, pse s'dilnin çesh? Për çfarë dalin në çesh? Po ku ta diun për çfarë? Se do t'i ftojmë, do t'i ftojmë popullin në çesh nëse Gazbardhi dhe Flamurnoka, hajde se erdhi pica. Ftonin ndryshe. Si ndryshe populli, s'ka nevojë të ftosh në protestë, populli del vetë protestë, po ata ku e bën protestën? Pa ato 10 protestat bashës nuk quhen. Ku e bën protestën zotëri? Pse i thirrte më përpara? Protestat e bashës i detyruan Ramën shkon në qeveri teknike, por përsëri Berisha, si manipulues që është, mori qeveri.